Pastrimi i parku të madh të liçenit do të bëhet me mjete moderne dhe ekologjike. Kjo do të bëhet e mundur nga një marrëveshje në shkruar nga Bashkia e Tiranës me ambasadën japoneze në vendin tonë. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, i shoqëruar edhe nga ambasadori i Japonisë Makoto Ito, bëri të ditur se investimi i ri do të mundësojë një sistem të ri pastrimi ekologjik dhe eficient. Përpara pak javësh me ambasadorin japonez ne firmosim një marrëveshje që ne do të kishim një sistem të ri pastrimi ekologjik eficient. Dhe që në kohë rekord do bënte xhic parkun e Tiranës, që njerëzit të gdhihen çdo mëngjes dhe të gjejnë një park të pastruar nga fillimi në fund në 2 milion metra katror. Ne sot kemi një sistem të ri me mjete ekologjike që mbledhin të gjitha mbeturinat, si për kosha të mëdhenj, si për kosha të vegjël. Kryebashkian Kuvelia i kërkoi edhe ndihmën e qytetarëve të kujdesen që mbetjet i hedhin në vendet e caktuara. Na duhet shumë bashkëpunim tani nga qytetarët. Pra, ambasada bëri pjesën e vet, tani ne si shqiptarë duhet ta mirëmbajmë parkun. Do të thotë ti hedhim mbeturinat aty ku duhet. Kush jeton në Tiranë, qoftë edhe për një periudhë kohe, në një farë mënyrë bëhet rezident, bëhet qytetar i Tiranës. Dhe kësaj jam shumë i lumtur që edhe ata që janë shtetas tuaj dhe janë këtu në kapacitetin e tyre si diplomat, e quajnë Tiranën një vend ku do duhet që të hedhin rrënjë, ku do duhet që të lënë një shenjë, e ku do duhet që të japin një kontribut konkret. Ambasadori Japonisë në Shqipëri Makoto Ito theksoi se donacioni do të kontribuojë në mirëmbajtjen e parkut të liçenit, ndërsa vlerësoi ndryshimin rrënjësor që ka pësuar Tirana në vitet e fundit.